Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Kapital T dhe Adrola Dushi dalin hapur, shprehin dashurinë në publik. Këngëtari Kapital T dhe modelja Adrola Dushi po shijojnë në maksimum lidhjen e tyre të dashurisë. Përmes rrjeteve sociale ata kanë zbuluar se kanë udhëtuar për në Las Vegas. Dyshja atje ndoqën bashkë një ndeshje UFC ku shqiptari Ramiz Brahimaj ishte në ringun e boksit. Kapital T njihet si një fans i flaktë i këtij sporti dhe si duket edhe Adrolës ka filluar t'i hyjë në qejf, ose thjesht e ka shoqëruar për t'i bërë qejfin.